2.6 milion vet vdesin çdo vit për shkak se janë bërë viktima të trajtimeve të gabuara mjekësore apo ilaçeve jo të dhura. Me ditën botërore për sigurinë e pacientëve, OKB-ja kërkon të veprojë. Kujdes kur zgjidhni mjekun. Çdo 5 minutë vdekur në botë nga trajtimi i gabuar. Miliona vet sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë bëhen viktime trajtimeve të gabuara mjekësore. Çdo minutë vdesin 5 njerëz në botë për shkak të trajtimeve të gabuara, tha kreu i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Për herë të parë, për këtë OBSH shpall ditën botërore për sigurinë e pacientëve më 17 shtator. Me këtë organizata e OKB kërkon të tërheqë vëmendje për këtë problem. Në të gjithë botën 40% e pacientëve kanë pësuar lëndime në trajtimet ambulante, kurse në spitale kanë pasur probleme vetëm 10% e tyre. Në 150 vende me të ardhurat të ulta e të mesme, 2.6 milion njerëz madje kanë ndërruar jetë për shkak të trajtimeve jo të dhura mjekësore. Gama e gabimeve është e madhe, që nga diagnoza e gabuar deri tek ilaçet e papërshtatshme, ata kanë marrë rrezatimin jo të dhur apo janë infektuar gjatë trajtimit. Ky është një problem global, ka thënë një nga krerët e OBSH. Një arsye është edhe hierarkia e fortë në spitale, ku personeli vartës nuk guxon të hap gojen apo punonjësit kanë heshtur nga frika e pasojave. Sipas ekspertëve, me një siguri më të mirë për pacientët kurse hem para, sepse pacientët e trajtuar gabim duhet të trajtohen më vonë shumë gjatë në klinika.